Se qa mu? Qysh, çka bo, në WC, në çelësat e WC-s amë. Se s'WC? WC-s bab të aeroportit, po WC-s tonë, të objektit. Pse, ka mshel dikush WC-në? Ti e ke mshel, bab. Pse vlla unë me mshel? Po edhe unë bashkë po kam qef me ditë pse me mshel ti. Qe bagani, unë s'e kam mshel. Po, ani, ami, ami çelësat, ba, i ki çelësat e WC-s. I kom. Ama. Po da. E, shumë mirë, bab, shumë mirë, bravo. Cili çelës e çel? Gjeje, aty është. E gjej. Avni. A gjabu. Avni, kas po të thirrë Bekimi shpejt. Që që, pas ka dole ja? Super. O, Bekim. Adam. Shushe, ullë. Pas ke dola? Dola, Avni. Për hajr, për hajr. Hajr pas, a u bona kryetare, jo? Që që, ku e more vesh ti? Unë e kom kallzu, a Avni, kush ka pas mi kallzu? Shuj bre ti, hej. O Bekim, më thirrën e mu tekën e se si ko pas as dërmen. Ane, çka u bo, Avni? Aj, po më duke që kur që veç. Hajtë se mirë na unë tash me këtë punë, mos u mërzit, Avni, hec. Rovena Stefan WC-n tem. Shikja. Mirë Sa mirë. Oh, sarant. Çka je tu bo ti këtu? Oh, unë e hina në WC Orhan edhe mu blloku dera. Tu blloku dera Meta. mete, s'mujshe që një orë me thirrë dikon mua shacina. Po. Okej. A o Bekimi këtu? Këtu është valla sarand edhe është ka t'lyp. A o nervoz? Xehër, helm është, do me gufu. Okej. Ha. A tri unë qëto e psheli derën kështë si unë heq këtu, he? Jo, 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 hajtë shkon në kuzhinë atje te Ganja, sa ajo është tu fol me babën, u habit nuk të sheh. Po mos po pshebre, okej. Po nuk të shebe, hajtë të marrë kojë unë, kështu e ton ky kali, jam, hajde. Jo, po ti për mas dur se të vënë. Po, po, hajde. Saran, Bekim, Sarandën e pash tu dalë pej WC-s hini në kuzhinë. Po firma shpejt. Me njerë, Bekim. Saranda! A së më përren pa fol, jo? Ta lidhë të lopë. Ti se po, po, ti se po, jo po hiq, ç'të është atë? Saran! Ah! Hec shpejt Bekimi, po të thirrë. Saran, tjetë ma, qyre, hec shpejt Bekimi. Ah, haj. Kuk? Ha? A u nervoz? Hec Saranda timi është një dalë pej vetë dhe si tren një zë. Thonë mos përzime ta. Normal, hec Saranda, Saran! Kuk? Ma Saran. A ti që të mrena ti i thu? Urdhno Saranda, dilem jashtë e pa shpejt. Të shkuke. Se Bekimi. Bekim. Avni, apo më falë veç pak se... Po, s'ka problem. E vazhdojmë këtë muhabet. po. Bekim, sana shumë që pas ke dalë. Mos më rraj, a babar ti ja Avni ma i vjetër pak mos e rraj njerin. Shuj, për. Ej, Jo, du ta bëjë, të qefi këtë. Unë i di njësh. Unë gjë, Bekim, unë gjë të thash. Kush t'i ka ndrejt flok, Petrja? jo, i frizet, apo të pëlqejnë? Kush t'ka thonë me shku në Bangkok? Ku kush t'ka kallzu? Unë e kom kallzu, kush ka pas mi kallzu, Saran? Shi, shi. Po, o Bekim, unë nuk kom shku, unë këtu jam, që, më pshe. More, kush t'ka thonë me shku? Po, kërkush nuk më ka thonë o Bekim me shku, unë vetë shkova. Edhe ai me këqyr edhe ti nuk ishe këtu, unë me të vetë, unë dojsha ti nuk ishe, edhe më fal, kush ta ty me shku në burg pa mbeti? Shuj, shuj! Po, Bekim, unë këtu i kisha shumë vështirë, se ai kërkush nuk do i ke mu me mi pas syt këtu. Ai Orhani, qysh ju teke, herë më shtike në punë, herë më qitke pi punës, qysh ju teke, mu kërkush nuk më teke edhe meta pa pare, Bekim, edhe kërkush nuk i kisha unë këtu që me fol. Shuj! Quec! Ku? Qu, Saran, kur thot njerit ku? Qu! Avni. A je din, oj Saran. U bo, Bekim. Po, ku po më qanë? A je din mas miri, Saran. kjo qikë që po në kështu me dorë? Valla s'di bab tanë ditën e lume ka drejtu komunikacion që. Unë jam ganja. Po? Unë jam ganja, nuk e di a po dokna e bukur qashtu qysh qysh ke lyp, veç kësi. Unë këtu punoj, nuk po ta mshefi, hajt fol tashti. Unë erdha kafe me pi. Po po na pime edhe kafe. Hiç s'është problem. S'po të marr vesh. A je ti Shifra Syzi? Shpen si. Unë.